Një mjek i familjes në fusharës të Pukës u nda nga jeta sot në mëngjes në spitalin infektiv, pasi gjendja e tij u rëndua si pasojë vështirësisë në frymëmarrje dhe disa sëmundjeve bashkëshoqëruese, bëri të ditur Ministria e Shëndetësisë. Dy pacientë të tjerë po në këtë spital humbën jetën në 24 orët e fundit, një 63 vjeçare nga Lezhë dhe një 65 vjeçare nga Tirana, për të cilët nuk shpjegohet nëse kishin sëmundje të tjera shoqëruese. Në total janë 79 persona që kanë humbur jetën, nga të cilët 44 vetëm në pak më shumë se 3 javë. Ka vijuar trendi i rasteve të konfirmuar COVID-19 gjatë gjithë javës që lam pas, por njëkohësisht epidemia ka paraqitur një trend të lartë të rasteve të hospitalizuara dhe të rasteve që kanë humbur jetën. Që pas 10 ditëshit të parë të qershorit, situata e pandemisë në Shqipëri ka njohur një përkeqësim të ndjeshëm dhe nuk po shihet ende asnjë shenjë kthese. Në spitalin infektiv, numri i rritur i pacienteve po shoqërohet me një numër të lartë personash të cilët janë në gjendje kritike. Aktualisht rezultojnë të shtruar 78 pacientë në spital, prej të cilëve 9 në gjendje serioze në terapi intensive dhe 2 prej tyre të intubuar në gjendje të rëndë. Sipas të dhënave të sotme, në 24 orët e fundit janë zbuluar 71 raste të reja në 16 qytete të ndryshme. Në të gjithë vendin numërojnë 2964 të infektuar që nga fillimi i pandemisë, më shumë se gjysma e tyre të konfirmuar vetëm në 4 javët e fundit. Pavarësisht kësaj situate, numri i testimeve nuk ka shënuar ndonjë rritje të ndjeshme. Në 2 javët e fundit ai ka qenë thuajse i njëjtë, 2597 testime në javën e kaluar ose vetëm 76 më shumë se në atë pararendse. Edhe përqindja e pozitivitetit ka mbetur e lartë. Mesatarja e javës së shkuar ishte 19.1%, ndërsa u karakterizua nga luhatje të mëdha, nga 15.4% në 24 orët e fundit në afër 25% më datë tregorik. Duke komentuar gjendjen e krijuar, presidenti Ilir Meta tha sot se nevojitet një strategji e re për të përballuar përhapjen e pandemisë. Shtimi i rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19, po për fat keq edhe të numrit të viktimave, kërkojnë urgjentisht një reflektim serioz të përgjeshëm nga të gjithë, nga institucionet shtetërore, nga qeveria, nga opozita, nga sipërmarrjet dhe nga çdo qytetar. Është tepër e domosdoshme një strategji e re, konkrete dhe afatgjatë, me protokolle të mirë përcaktuara për të përballuar dhe për të vënë në kontroll përhapjen në rritje të kësaj pandemie. Zoti Meta shtoi se ka kërkuar dhe një takim me Ministrin e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu. Heqja e masave shtrënguese në Shqipëri u shoqërua me një mospërfillje nga ana e qytetarëve ndaj zbatimit të rregullave të sigurisë shëndetësore, ndërsa dhe autoritetet lëshuan pe. Vetëm ditët e fundit ato kanë njoftuar për një përforcim të kontrolleve ndaj bizneseve dhe kanë shtuar thirrjet për një ndërgjegjësim më të lartë të qytetarëve. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.